Mbi 2500 qytetarë kanë marrë pjesë në mëngjesin e shtruar sot tek ura e Gurit dhe tek ura Syri. Ngjarja organizohet nga qyteti i Shkupit dhe nga shkolla e mesme hotelierike Lazar Tanev në kujdesin personal të kreut të Shkupit Koce Trajanovski. Për t'ju përgjigjur interesit të madh për këtë ngjarje, ne organizuam këtë vit mëngjes tek të dy urat dhe jam vërtet i lumtur se çdo vit kemi gjithnjë e më shumë vizitor. Thonë se miqt ulen bashkërisht në tres dhe pikërisht ky është qëllimi i kësaj ngjarje. Qytetarët e Shkupit të ulen të paktën një herë në vit në një tryez, të shoqërohen edhe të hanë pikërisht tek urat e Shkupit, të cilat janë simboli bashkimit, i afrimit dhe unitetit, ka deklaruar Trajanovski.